Grabisi dhe dhunuesi të dhjithëqares në korçë që mëngjesin e së djeles rezulton të kej qenë fshin një por të sëngjitur. Vetën pakor pas e moshuara mjërvet e u vodhë u qëllua disa her me kacavid, policia e këti qyteti ka arestuar 19 vjeqari një orgolico. Ndërko që me njerë pas prangosi si autori dushuar i grabitis e mjërtezajt, burime zyrtare e policore kam të ditur se lico ishte person në kërkim nga policia e dursit, për vrasi me dashet të mbetur në tentativ. Nga të tjera, burime bëjt e ditur se ka qenë dëshmia e të ditë si ka mundur të e dritë mbinjarjen. Gjerja për të cilën akuzohet Jorgo Liqo, ndodhi më njësën e së djeles në lagje nëmër 6 të qytetit të korqës. Mjurtëza i mbeti e plagosë rënd të kësa Liqo kështë të hyrë në banesën e fqinjës së ti për të grabitur. E moshuara që duket se e të vetëm, përvec se ka rëm për e vjedhjes, ka marrë dhe disa goditje me kacavit nga i riu. Kanë qenë fqinjët ata që e ka ndërguar në spitalin e qytetit, aty ku vazhdon të jetë në kujdesin e mjekve. Policia vazhdon e për të përvuar nëse liqo ka qenë ose joj vetëm në grabitje. Ndajtirë rëndon akuza e vjedhjes me dhunë me pasoj plagosën.